Greetings to everybody. Today we are going to introduce the verb to be in the past. Was, were. Of course, everybody of you knows that we have the time reference of the present and the time reference of the past. Secili për ju e din referencën kohore të tanishmes dhe referencën kohore të së shkuarës. Today we are going to work with the verb to be in its past forms. Do punoj me foljen me qenë në format e saj të së shkuarës. Hapi parë, elementi i parë që dua t'ju kujtoj është zgjedhimi i foljes. Si e zgjedhojmë ne këtë folje në formën pohore. Dua t'ju rikujtoj njëkohësisht edhe tre format e zgjedhimit. Gjithmonë kur ne flasim për zgjedhim në gjuhën angleze, kemi formën pohore, afirmative, formën pyetse, interrogative dhe formën mohore negative. Vazhdojmë me zgjedhimin në formën pohore. Sigurisht folja to be zgjedhohet I was, you were, he, she, it was, we were, you were, they were. Affirmative form. Vini re gjatë zgjedhimit vetëm veta e parë numri 1-s dhe veta e tretë he, she, it kalojnë me was. Ndërsa veta e dytë numri 1-s dhe tre vetat e shumësit janë me were. Në tabelën që ju paraqitet është dhënë zgjedhimi i foljes was në affirmative, i shoqëruar me disa mbiemra për t'ju dhënë disa shembuj konkret të përdorimit të kësaj folje në formën pohore. I was happy. He was hungry. She was a nurse. It was big. We were early. You were at school. They were quiet. Pra, be careful. I, he, she, it was. We, you, they were for the affirmative form of the verb to be in the past, which changed into was or were. The following part introduces the conjugation of this verb in the negative form. Forma negativa. Në formën negativa apo mohore, ne shtojmë pjesën mohore not foljes kuptim plote dhe ju dini të dashur nxënës që format e shkurtuara apo të kontraktuara ndryshe janë tipike për gjuhën angleze. Dhe unë këtu ju kam prezantuar formën e kontraktuar të zgjedhimit në negative të foljes to be in the past. Në qoftë se ne do ta zgjedhonim në formën e gjatë, ajo do kishte këtë formë. I was not. You were not. He, she, it was not. We were not. You were not. They were not. Po duke u mbështetur në format e reduktuara, wasn't dhe weren't, ju vini re në slide-in vijues të gjitha format e reduktuara dhe unë i kam dhënë nëpërmjet sa fjalive të plota. I wasn't sad. He wasn't thirsty. She wasn't a teacher. It wasn't small. Kujtoj, ju lutem mos harroni, në gjuhën shqipe i përktheni nuk ishte, nuk jam, sipas vetave të caktuara. Kam përcaktuar këtu dhe formën e shkurtuar wasn't e barabartë me was not. Për sa i përket tre vetave të shumësit, we were not, pra we weren't late. You weren't at home, they weren't noisy. Rikujtoj dhe tërheq vëmendjen, forma negative e were not në formën e shkurtër tingëdhan weren't. Of course, still with the conjugation, vazhdojmë me zgjedhimin. When we conjugate a verb, we include even the interrogative form, formën pyetse. Forma pyetse në gjuhën angleze zhvillohet me të anasjelltën. Për emri vetor kalon përpara foljes kuptim plote dhe folja do marrë këtë pamje. Was I? Were you? Was he, she, it? Were we? Were you? Were they? Konkretisht, unë ju a kam pasqyruar nëpërmjet një tabele ku ju kam tërhequr vëmendjen që nga forma pohore ne kalojmë në formën pyetse me të anasjelltën ose duke vendosur foljen kuptim plote përpara përemrit vetor. Dhe kam sjellë këtu disa shembuj. Were they happy? Sigurisht që fjalin pyetse ne e përdorim
për të dhënë përgjigje të caktuara. Pra duam të dim diçka dhe e përdorim ato fjali dhe alternativat e përgjigjeve tona do të jenë pozitive ose negative. Në qoftë se unë them për shembull, were you at school yesterday? Ne kemi dy mundësi, yes I was or no I wasn't. Ose, were they happy? Në përgjigjet tona ne mund të japim yes they were or no they weren't. Ose nëse marrim situatën e dytë, was she rich? As a possible answer, we have yes she was, no she wasn't. Be careful, bëni kujdes. Në formën pyetëse, ne jo gjithmonë fjalin mund ta fillojmë me foljen to be në pastin e saj. Pra, jo gjithmonë mund ta fillojmë me was ose were. Ne në shumicën e rasteve madje fjalin pyetëse e fillojmë nëpërmjet përemrave pyetës tipik. Si what, si where, si which, si who. Dhe gjithmonë do keni parasysh që këto përemra i paraprin fjalis. Pra, vendosim pikë së pari përemrin pyetës, që ne në gjuhën angleze referohemi me WY question, vendosim foljen was, were in the past, dhe pastaj përemrin vetor, ai, ajo, ne, ju, ata, ato, dhe sigurisht në qoftë se fjalia ka pjesë komplementare, ne mund ta vazhdojmë atë në formë të tillë si për shembull, where was he yesterday? Ose, why were you tired yesterday? E kështu me radhë. Be careful, gjithmonë do mbani parasysh strukturën përemër pyetës, plus folje, plus përemër vetor, plus pjesët komplementare të fjalisë. Në mënyrë që ne të bëjmë një krahasim të qartë ose të dallojmë dhe të portretizojmë mirë foljen me qenë dhe përdorimet e saj, unë për ju kam sjellë një tabelë në të cilën kam dhënë disa shembuj të përdorimit të foljes to be në formën e saj pohore dhe duke ju referuar një situate aktuale dhe në formën pohore po duke ju referuar të shkuarës. E kam të nevojshme këtu t'ju them dhe përdorimet e time expressions në kohën e shkuar. Ne e dim që ndërrethanorët tipik është yesterday, ago apo last. Tërheq vëmendjen, yesterday, ago apo last. Unë këtu kam përcaktuar dhe kam vendosur yesterday, në mënyrë që ne të bëjmë saktë dhe mirë dallimin gjatë zgjedhimit të foljes to be në vetat e saj në numrin 1 dhe shumës për formën në kohën e tashme dhe dallimin e saj gjatë zgjedhimit dhe format që ajo merr për një kohë të shkuar. Sigurisht që dallimin e ndodhjes së veprimeve në një fjali ju e dini e shpreh rrethanori apo time expressions që i quajmë ne. Në qoftë se unë në fjali kam diku today apo po kam një referencë të kohës së tashme, unë patjetër do përdor gjithmonë format e tashme të foljes to be. Në qoftë se në fjalin time unë i referohem të shkuarës apo diku në fjali unë kam rrethanorin e kohës yesterday, unë do përdor format e shkuara të foljes to be. Në tabelën që ju është paraqitur ju janë dhënë përdor am, are, is, was në fjalit përkatëse, në situatën today dhe në situatën yesterday. For example, I tired, si do ta plotësojmë? I am tired if I am speaking of today and I was tired if I am speaking of yesterday. Or, I am hungry if I am speaking of today and I was hungry if I am speaking of yesterday. Of course, if I want to use these tables not in their affirmative form, but I want to practice the negative form, what should I consider? Gjithmonë në formën negative ju do konsideroni çfarë? Shtimin e pjesës mohore not. Like for example, we are not sad. In the negative, affirmative e thame në situatën today. Ndërsa në negative, në situatën yesterday do kalonte we were not sad. Ose they are not happy. They were not happy. Ose the table wasn't red. The tables weren't red.
e kështu me radhë. Ose ne mund ta themi veta e tretë, the table was not red. Këtë situatë do ta vazhdoni deri në fund dhe këto shembuj do t'i praktikoni vetë në shtëpi. Për të parë përdorimin e was dhe were, sigurisht që na nevojitet edhe sqarimi dhe përdorimi i saj në fjali dhe në situata të ndryshme. Unë për ju kam përgatitur disa fjali ku ju do jeni të vëmendshëm dhe duhet të keni parasysh zgjedhimin e foljes në të gjitha vetat e të shkuarës, në të tre format, në pohore, pyetëse dhe negative, dhe të zgjidhni me saktësi alternativën e duhur. Like for example, I weren't apo wasn't at the fun fair yesterday. Si do ta themi ne? I wasn't at the fun fair yesterday. Për të siguruar që përgjigjja juaj është e saktë, gjithmonë do të referoni tabelës së zgjedhimit, do shikoni formën negative, formën që merr folja në vetën e tretë numri 1-s, besoj të gjithë po më ndiqni dhe e dini që forma e saj është wasn't. Prandaj dhe kjo është arsyeja që përgjigjja ime e saktë është wasn't, sepse në formën negative ne dimë që veta e parë dhe veta e tretë numri 1-s kanë këtë formë. Në të njëjtën mënyrë ju do plotësoni të gjitha ushtrimet vijuese. Derek were apo was very funny when he was little. Derek was. Or where was Steve at home yesterday night? Në fjalin pyetëse. Where apo was Steve at home yesterday night? Sigurisht që ju këtu do qarkoni was. Unë po ju a lexoj dhe fjalit e tjera dhe alternativat e sakta ju i zgjidhni vetë. My friends weren't apo wasn't at the park on Sunday. Where were apo was you last Saturday? Where apo was they at the sports center yesterday? Besoj i keni të qarta, për çdo pasiguri apo paqartësi i referoheni tabelës së zgjedhimit të foljes to be në kohën e shkuar dhe formave që merr ajo. Dy janë format, was ose were për pozitivën, wasn't ose weren't për negativën dhe was I, he, she, it për pyetsen apo were, you, we, you, they për formën pyetse të numrit shumës. Besoj këtu nuk ka paqartësi dhe besoj që ju e keni të qartë zgjedhimin e kësaj forma. Element tjetër që unë kam përgatitur për ju është edhe ky ushtrim ku ne këtu do praktikojmë formën pyetëse. Sigurisht që qëllimi jon i zgjedhimit apo i foljeve që ne mësojmë është përdorimi i tyre në fjali dhe referenca e saktë kohore me të tashmen apo me të shkuarën. Tërheq vëmendjen, për të shkuarën ju thash që disa rrethanor tipik janë last, yesterday ose ago. Prandaj kur t'i shikoni këto në fjali, pa hezitim ju do përdorni formën to be apo was were, ndryshe thënë, që të plotësoni fjalit me saktësi. Look, ask and answer. Here we have some figures. You are going to follow the figures and you are going to make simple questions based on the given figures. Like, was Danny at the sports center? Yes, he was. Or, were Tina and Jenny at the museum? No, they weren't. They were at the fun fair. Or, was Betty at the beach? No, she wasn't. She was at the greengrocer's or at the market, and so on. So you are going to fill in the question forms, and based on the figures you are going to give the correct answer. Like, were Sue and Doina at the pool? Yes, they were. Or, were Roy and Sue at the museum? Yes, they were. Or, was Mark at the baker's? No, he wasn't. He was at the hospital. Of course, we just keep practicing because in this way we learn and we get a better view of the conjugation of the verb to be in the past. Vazhdojmë praktikohemi. Nëpërmjet ushtrimeve ne dhe perfeksionohemi dhe fiksojmë edhe më mirë zgjedhimin dhe format e duhura të foljes to be në të shkuarën.
Read and circle is another practical exercise for you to fix the correct use of was, were in different types of sentences: affirmative, interrogative, or negative. Were you at the theater, or was you at the theater? Of course, you all know that the correct answer was, were you at the theater? Or, she wasn't or weren't at home last night. So you are going to circle she wasn't. I'm going to read the other examples and you do them on your own. There were, there was, 2 parks in my street. I was, I were, very hungry last night. Were, was, he at the party last week. They wasn't, they weren't at the beach yesterday. That there wasn't, weren't at a museum in my town. Be careful. Always follow the rules of the conjugation and the proper personal pronoun. Don't forget, I was, he, she, it was. And you were, we, you, they were. Apo në formë negative. Was I, he, she, it. Apo për shumësin, were, you, we, you, they. Dhe sigurisht në formë negative, I wasn't or was not, he, she, it was not. Dhe you, we, you, they were not or weren't. This is very important to remember to do the exercises properly. Now we have a simple exercise for you to make sentences. Look at the example I have given, look at the figure, and you are going to order the elements of the sentence in a proper order. We have here, at home was last Monday, Mark. So what are we going to do? We are going to put the elements in the correct order to make a correct example. Like, for example, how does the sentence start here? Was Mark at home last Monday? Was Mark at home last Monday? No, he wasn't, because maybe he was at a birthday party. Or we have the party, how was? How was the party? The party was great, thanks. Or, at you were school too. Were you at school too? No, I was at the park. And the last one, you have the was yesterday at Tom's cinema. Was Tom at the cinema yesterday? No, he wasn't. He was ill. This exercise that I have picked up for you is a very helpful way to fix the order that we have to follow of the verb was, were in the past in the corresponding forms: affirmative, interrogative, and negative. And the last part that I have prepared for you are simple exercises where, based on the figure, you are going to say if the statements are true or false and that are related to a past situation. Look at the figure, please. Here we have how the town was 20 years ago. Here we have the restaurant, the hotel, bank, and coffee shop. And on my other side, you see the sentences. There was a library. Have a quick look at the picture. Was there a library? No. So you answer easily no. There was a theater. Was there a theater? No. There was a bank. Was there a bank? Yes. So you are going to answer yes or no based on the given picture. You are going to do the same for there was a coffee shop, there was a fun fair, there was a restaurant, and there was a sports center. So this was the lesson I had prepared for the conjugation of the verb to be in the past. Don't forget its forms: was, were in the affirmative, wasn't, weren't for the negative, and was, I, he, she, it, and were you, we, you, they for the interrogative.
Thank you by teacher Valerjana. Pra, kjo ishte pjesa e përgatitur për zgjedhimin e foljes to be në kohën e shkuar. Ju rikujtoj dhe njerë format was, were për pohoren, afirmativën. Was I, he, she, it. Were you, we, you, they për interrogativën dhe was not I, he, she, it dhe weren't you, we, you, they për negativën. Faleminderit, ky ishte mësimi për sot.